Un kurunë kam parë për herë të parë atë. Nuk. Por pacientin e fjalë çfarë problematike kishte? Ka çfarë vuante? Ky kishte një ngushtim të trakes si pasojë e një intubimi të zgjatur. Pacienti kishte kaluar gjendje komatoze, qëndruar për kohë gjatë i intubuar dhe nga devaskularizimi ose mos furnizimi mirë me gjak i këtyre kërceve, këto fillojnë edhe tjetërsohen, shtrëmbërohen, si të mendosh një tub plastik që fillon edhe e shkrin, ai humbet formën, fillon edhe kolabohet. Kjo kishte ndodhur. Trakea normalisht ka një lumer me një diametër të 2.5 tek ky pacient, nuk e di nëse i keni dhe imazhet, kishte kaluar te 2 mm, 2 mm dhe ai mezi merrte frymën me një fije. Besoj këto janë pamjet të cilat po transmetohen. Vetëm pjesa me gjak është mbuluar, doktor, se. Dakor, dakor. Kjo është një paraqitje skanerit 3D dhe duket ngushtimi i trakes. Doktor, po, kur ju thoni që kjo mund të ndodh, sa kohë kishte personi që ishte në koma për sa kohë mundet që të reagojë trupi për në këtë lloj? Të ketë këtë reagim. Normalisht intubimet e zgjatura janë ato që quhen mbi 10 ditë. Nëse pacienti qëndron mbi 10 ditë me tubin e intubimit, në të tilla raste duhet bërë një trakeostomi për t'i vazhduar ventilimin, por nuk e di çfarë ka ndodhur, sepse mund të ndodhi ka pacient që mund të reagojnë edhe më shpejt ta shkaktojnë këtë ngushtim. Sidoqoftë, pacienti u paraqit një situatë që ishte në pamundësi për të marrë frymë, me një fije traketë lirë. Dhe ishim përpara alternativës ose ta lindim një trakeostomi definitive, pra të merrte vazhdimisht frymë ose për të realizuar këtë intervent që për hir të vërtetës u studiua shumë mirë në tavolinë përpara se ne të shkonim në sallën operatore për të vajtur sa më të sigurt për pacientin. Ishte rasti i parë i kësaj lloj ndërhyrje që kryhej në Shqipëri? Ky është rasti i parë që realizohet në Shqipëri. Por më tepër ky nuk ishte një rezeksion i thjesht i trakeas, ishte pak më shumë se aq. Më i komplikuar. Më i komplikuar se aq, sepse edhe kur juve cituat, kishte një fistul të trakeas me ezofagun. Ezofagu është tubi që kalon ushqimin nga goja në stomak. Pa, kishte një komunikim. Po, kishte një komunikim midis tyre dhe për më tepër ngushtimi i trakeas fillonte shumë lart afër me kordat zanore, që e komplikonte gjithë rastin. Që e bënte rastin e ngrinte akoma më lart. Sa gjatë ishte operacion, doktor? Do të ketë qenë diku te 2 orë, 2 orë gjysmë. 2 orë intensive. Patë do të mundësinë që të bisedoje me kolegët e tu në Itali, ndoshta edhe për një shkëmbim eksperiencë. Jo, ato janë bërë vazhdimisht, në sa herë ne takojmë në konferenca e në seminare, nuk ishte ky problem. E problemi ishte të menaxhojmë rastin konkret, sepse kishte një problematik goxha të madhe që ndoshta ata edhe nuk e kanë andeja. Marja në menaxhim e rrugëve respiratore. Çdo do thotë, çdo pacient që do t'i nënshtrohet një operacion të tillë të madh duhet